Ishte edhe një herë në vëmendjen e deputetëve. Ligji i sportit pati disa ndryshime të tjera të cilat u sollën në parlamentin shqiptar nga komisioni përkatës dhe miratimi të cilave u mbështet nga deputeti Fidel Ylli. Një ndër pikat kryesore që sjellim në këto amendime ka të bëjë me prerjen e rrugëve abuzive me fondet e taksapaguesve shqiptar nga autoritetet vendore. Kjo ka qenë një gangrenë në ekonominë e vendit në këto 30 vite. Por nuk ndalemi me kaq. Qeveria shqiptare në hapin e radhës duke filluar nga viti i ardhshëm ka premtuar që do të rrisi ndjeshmërisht buxhetet për sportin, për shoqatat dhe federata sportive. Ligji kufizon pushtetin vendor që t'japë rroga për futbollistët që paguhen deri në 100.000 lekë në muaj. Po ashtu sipas ndryshimeve, ndihmat apo sponsorizimet me material sportiv, pajisje sportive, barna e pajisje mjekësore do të përjashtohen nga detyrimet doganore dhe tatimi mbi vlerën e shtuar. Ylli bëri një pasqyrë të asaj që e quan mbështetjet qeverisë për sportin duke rikujtuar investimet në stadiume apo komplekse sportive, po ashtu duke premtuar një tjetër ndryshim tepër shpejt. Kemi votuar bashkërisht në këtë sallë amendime në kodin penal për masat e sigurisë në ndeshjet e futbollit dhe aktiviteteve të tjera sportive. Gjithashtu kemi votuar ligjin e sponsorizimeve duke i dhënë një impakt më veprues arterjes së biznesit me drejtim sportiv. Po kështu, kemi votuar ligjin për tatimin mbi të ardhurat e sportistëve. Ndërkohë në Komisionin e Ekonomisë është në proces dhe projekt ligji për 6% të TVSH-s për sa i përket objekteve sportive. Ndryshimet në ligj u miratuan me 87 vota pro, 7 kundër, 2 abstenim.